Pas prezentimit me gjenerata e reja me cilat edhe është fokusuar të punoj në masën më të madhe, Federata e Basketbolit e Kosovës ka vendosur që edhe reprezentacioni i pari Kosovës të bëhet pjes e garave ndërkomtare, përka të sishtë të pjes në garat kualifikuese për Eurobasketin e vitit 2017, shorti për të cilën gardot të tërhizjet me 22 anartë e vitit të ardhëshëm në minit e Gjermanisë. Ky vendim doli nga mbledhja e Bordit të Federatës së Basketbollit të Kosovës, që në lidhje me reprezentacionin A, po ashtu vendosi të autorizoj kryetaren e Federatës Erold Belegu, që të vazhdojë negociatat me trajnerin Arben Krasniqi, dhe në afat sa më të shpejt të konsolidohet shtabi teknik i përfaqësuesës A, si edhe të hartohet një plan i punës për këtë përfaqësuese. Në kuadrë të diskutimit për përfaqësuesë, bordi po ashtu vendosit që përveç nominimit për reprezentacionit U16, U18 dhe U20 për pjesëmarrje në kampionatet evropiane në grup moshat për katës së përgjinin në meshkujve, të nominohet edhe reprezentacioni U16 i femrave për pjesëmarrje në kampionatin evropian. Për ndryshe bordi po ashtu diskutaj edhe për kuvendin e punës së Federatës e Basketbolit e Kosovës dhe u vendosë që kjo kuvend të zhvillohet me njëzit e një Kurse në këtë mbledet e bordit u diskutuan edhe qështë e tjera të rëndësishme të garimit në Super Ligë dhe në Ligën e partë të Basketbolit e Kosovës.